ritmike, tash ma slow. Pak ma fit me mboj, po që diçka speciale nuk bëja me dieta si marr kur. Do më pas afër meje se du, bufjet të tua s'po më mi haru, se atë shumë la tru. Kom bo kesha, mo veç njëherë unë ka dolli. Kush jam unë? Ku jam? Nën, ku kina qojnë? Pile me shakal të ishëm që tash të mdoke që krejtë rrëtimi më du me e marrë me një vetëm rrëtë negativ. Me dita? Falë bënderit! Jajnë 4 kurse, cilat janë të aktrimit, muzikës, të anglishtes edhe të modës. Ky film është i veçantë se është i treguar prej një perspektive të fëmijës. See you on Friday at 7 p.m. Zoom. Ju premtojmë se do rikthehemi përsëri në shtator. Hey, bala, bala, for me mu, bala.